Pas arrestimit të katër komisionerëve të qendrës së votimit të fshatit Dragush në komunën e Dajçit në Lezhë, të cilët akuzohen për falsifikim të zgjedhjeve të 8 maj 2011, në këtë njësi vendore ka reaguar edhe ish kandidati Aleancës për të Ardhmen Rok Roku. Që deklarantës për mediet, a i ka bërthirje kreut aktual të komunës i cili i përket Partisë Demokratike të jap dorëheqjen, pasi mandati i tij nuk është legjitim. A i ka shtuar mëtej si do të bëjë një shkresë zyrtare edhe kryeministrit Rama, që ta shkarkoj nga detyra pasi nuk mund të vjoj mandatin me votat të vjedhura. U vërtetru katërcepërisht që votat në komunën e Dajçit janë të manipuluara. Dhe kryetari aktual, Gjergj Doçi, nuk është legjitim dhe ai ushtron detyrën si krye komunar. Jo legjitim. I bëj thirrje këtij kryetari komunës që të japë dorëheqjen njëkohësisht, i bëj thirrje dhe kryeministrit të Shqipërisë. Nëse ky krye komunar jo legjitim nuk jep dorëheqjen, do të lidohet dhe kryeministri i Shqipërisë që ta shkarkoj këtë kryetar komunës. Arrestimi i katër nga komisionerët të cilët i përkasin Partisë Socialiste janë arrestuar natën e mbrëmshme nga policia e Lezhës, ndërsa katër komisionerët e shpallur në kërkim, të cilët i përkasin Partisë Demokratike, kanë mundur të largohen. Por sipas ish kandidatit Rok Roku, ata janë njoftuar nga zyrtarët e lartë të policisë që të largohen dhe të shpëtojnë prangave të policisë.